ndërës të rris. Në vorë, rruga është e blokuar, kemi edhe një ato mjetë policie tani që ka ndaluar një mjetë. Gëllim për që arsyë. Vazhdojmë udhëtimi, i kam marrë dokumentat, do të bëna një shkelje. Trafik shumë i madh. Jemi në vorë. Si që shifni, kuda është shumë e keqe. Hello, përshëndetje, na vora. Në mes të trafikut, si që shifni, ndoshta është për shfajt të kohës e keqe, për breshri këtu e ka shtruar si të borë. Përshëndetje Klodi, përshëndetje Alijova, përshëndetje gjithve ju që përna supportoni. Jemi drejt për drejt na vora, rruga është po thuaj se blokuar, kilometra trafik. Nuk e dim që ka ndonë para, por ndoshta fortuna në drejtim të Durrësit është shumë e madhe. Ja dhe breshi, po e shikoni pjesën anas, bordurave e bardh është breshër, ka shtruar breshëri si dëborë. Është tani, është pak më para ishim në qendër Stuiz, aty ku sa ka filluar që ishte edhe policia rrugore që po kishin ndaluar një kundra vajtës. Dhe këtu, ja shifin edhe vetëtimat, 46 veta online, na supportoni me like, majta s'poshet butoni like, sa më shumë like, aq më shumë rritet audienca, respektet gjithve, jemi në kohë reale. 13 gradë temperatura këtu në vorë, ora është 10:37 minuta, vazhdojnë na supportoni me like, edhe subscriber kush vjen i ri, jemi ditë për ditë live nga Shqipëria. Faleminderit po rritet numri like-ve. Si që shihni, rruga është komplet e bllokuar, këtu jemi që nisët në drejtim të Veriut. Ndoshta për shkak të kohës së keqe, ndoshta nuk e dim arsyen. Dim që kemi ngjecur në bllok në trafik dhe koha është shumë e keqe. Peste një veta online, vetëm 4 veta nga ka supportua me like. Kush nuk e di është butoni majtas poshtë, pas i shtyp një ik, një x-in, u del e gishti për pjeda tje, mund të shtyp një vetëm një herë. Dhe rritet audiensa, ja për rritet në një like-ve, vazhdojnë të këtë gjithë, faleminderit për supportin. Dalja e Rinasit, jo, është rruga komplet. Tu jemi për të dalja e edhe 1 kilometër. Jo, është ndrejtim të Durrësit kjo gjë, sepse dhe në drejtim Durrësit ka qenë edhe vazhdojnë tjetë stuhi, ka shtruar edhe sa është kokre breshërit sigure. Këtu po shikojmë kokre breshërit si mu si gurësht. Shpesoj mos këtë bërë dëme në mjetë e në makina, sepse e shohë që qenë nga për masa shumë të mdoja. Këtu duket pak më e hapur kua,